Ministri i bujësisë Edmond Panariti ka sjellur që të falenderoj vetë njerëzit e biznesit që u gjendën në krah të banorëve të përmbytur në fjerën në Vlorë përmes ndihmave. Dëshiroj të falenderoj me këtë rast të gjithë kontributin dhe solidaritetin që ju keni treguar dhe dëshmuar për t'ju ardhur në ndihmë fermerëve të dëmtuar nga situata e jashtëzakonshme e përmbytjeve që ne kaluam. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolinia ka shprehur se në situata të tilla gatishmëria e bizneseve shqiptare do të jetë maksimale. Ishim të gjithë të unifikuar në atë çfarë do përonim dhe do kontribonim. Kemi patur një koordinim të mrekullueshëm me Ministrinë e Bujqësisë dhe me qeverinë shqiptare për të patur donacione, për të patur financime që të kenë efekt dhe të kenë një vlerë të shtuar për ata banorë të përmbytur nga fatkesia natyrore. Vetë biznesmenë duke vlerësuar menaxhimin e institucioneve në shpërndarjen e ndihmave, thanë se për banorët duhet të ketë donacione jo vetëm në kohë katastrofash natyrore si në ditët me shi, por edhe në ato me diell. Mendoj që biznesi si asnjëherë tjetër kësaj radhe ka treguar një indicie të veçantë në ndihmë të fatkesive, të cilët nuk ishte një kërkesë direkt nga qeveria, sa ishte një indicie dhe iniciativë vetë biznesit. Kemi vënë re që gjithë kontributi i biznesit që ishte në zonën e jugut, ishte me një cilësi dhe me një standard perëndimor. Nuk janë pak 600 krerë tele. Biznesi gjithmonë është bërë një suport jashtëzakonshëm për ngjarjet të tilla që vijnë nga përmbytje natyrore, por kjo nuk do të thotë se ne e kemi ndaluar të ndihmojmë dhe në ditët me diell. Gjatë fazës emergjente të përmbytjeve në jug të vendit, bizneset MNZ në Shqipëri i qëndruan në krah familjeve të prekura duke dhënë donacione si produkte ushqimore, ushqim për gjën e gjallë, veshmbathje si dhe orë ndihmë shtëpiake.